Shpesh herë nga televizioni syri është raportuar për munges të ndryqimit në rrugën John Nicol Kazazi. Kjo rrug të shpije prej sheshit Agron Rama në drejtim të paralagjës Brekoc. Mirë po, qytetarët dhe nga sësit e makinave nuk do aken më problem ndryqimin. Pas një kohë shumë të gjatë, duket se është rikthyer ndryqimi këtu në rrugën John Nicol Kazazi, çka dhe dukshëm ka lehtësuar qarkullimin e makinave dhe të njerëzve. Kujtojmë që nga përgjigjet e mëhershme mungesa ndryqimit për vite në atë rrugë ka ardhur si pasojë problemeve me rrjetin dhe operatorët e KEC. Situata ka pak javë që është përmirësuar dhe këtë ka konfirmuar edhe drejtori për shërbime publike në komunën e Gjakovës Shkumbin Kastrati në mbledhjen e fundit të asamblesë komunale.